Policia shtetit është në gatishmëri për ndeshjen e së hënës mes Shqipërisë dhe Italisë, që do të luhet në Shkodër. Në njoftimin e shpërndar për mediat bëhet me dije se në kuadër të masave për parandalimin e akteve terroriste, janë analizuar të dhënat e informacionet për të bërë të mundur evidentimin e individëve ose grupeve ekstremistëve të dhunshëm dhe me tendenca të mprehta kriminale e terroriste, që mund të cënojnë rënd, rendi dhe sigurinë publike para, gjatë dhe pas përfundimit të ndeshjes. Policia e shtetit po monitoron edhe faqet në rrjetet sociale për identifikimin e individëve dhe grupeve që bëjnë thirrje për nxitjen e fenomenit të ekstremizmit. Policia kujton tifozëve se duhet të kenë me vete biletën dhe letër njoftimin dhe se nuk do të lejohen asnjë person të hyjë në stadium me fishek zjarr, flakadan dhe sende të forta dhe metalike.